Për të tretën ditë me radhë po ju ligjëron trenerëve kosovarë të basketbollit. Kjo pasi instruktori FIBA-s Anton Krump po dhëheq kursin teknik për trener i cili është mundësuar nga Solidariteti Olimpik ndërkombëtar. E Sloveni që po e bartë eksperiencën e tij tregoi se çfarë do të mësojnë trenerët pjesëmarrës në këtë seminar. Ky është një kurs ku trajnerët kosovarë do të kenë mundësi që të mësojnë rreth programit se si duhet punuar gjatë një stërvitje. Do të mësojnë edhe disa detaje të vogla, por që në basketbol janë shumë të rëndësishme gjatë një ndeshje. Kjo do të jetë një ndihmë e madhe për trajnerët që do të jenë gjithmonë të përgatitur për stërvitje. Ish treneri Sigal Prishtinës Fikret Shatri tha se këto kurse janë të nevojshme edhe për trajnerët me përvojë. Është niveli i dytë i kursit, si neve ndoshta na mundësën mu licencu, më konë trenerat licencu nga FIBA, që e kanë këtë Evropa e ne nuk e kemi. Kurse Artina Hasani nuk është e kënaqur fort me pjesëmarrjen e femrave në këtë profesion, prandaj i inkurajoi ato që të ushtrojnë profesionin e trajnerës. Për neve vajza sidomos ka qenë kënaqësi të jemi pjesë e këtij grupi dhe me shpreh lirinë që jemi edhe na trajnere, pasi që në Kosovë dihet që ka shumë pak femra trajnere. Kursi intensiv për trajner FIBA Level 2 ka filluar nga data 17 dhe do të përfundoj me 22 dhjetor dhe përpos pjesës teorike ka dhe atë praktike. E ky program është i përkrahur nga Solidariteti Olimpik Ndërkombëtar dhe nga FIBA.